Shkrimtari Gazmend Krasniqi rrëfen punën që ka bërë gjatë tre dekadave për të shkruar Trilogjinë e Shkodrës. Tre romanet, i Lumturisë, Tiranë, Vjen, Tiranë dhe i Dashurisë, kanë të përbashkët elementë si psikologjia, historia dhe njerëzit e një treve, të cilët synojnë të përcjellin tek lexuesi i sotëm letërsinë postmoderniste. Pjesa e parë ka tjetër trajtesë, ku bie shumë në sy ajo që quhet metafiksion. Pjesa e dytë ka tjetër trajtesë dhe bie nga pjesa e parë me përmendjen e një personazhi në pjesën e parë dhe hidhet në të dytën. Pra ka një lidhje midis dy pjesëve. Pjesa e dytë karakterizohet shumë nga ajo që quhet intertekstualia. Pjesa e tretë lidhet me pjesën e dytë, duke u menduar se pjesa e tretë është ndërtuar nga një personazhi i pjesës së dytë. Mënyra se si duhet të përshtat gjuhën në letërsinë që shkruan në shqetësimi më i madh i Krasniqit, por ai rrëfen se kurse si nuk është indiferent ndaj përkthimeve të panumërta bestseller. Në Amerikë hidhen bestsellerat me thas, pafund, pasi është kulturë e madhe dhe ka vend për të gjitha shtresat. Te ne do ishte e dëmshme nëse pranojmë këtë ta transportojmë shumë thjesht nga kulturat e mëdha në një vend si jone. Ne duhet ta kapim idenë e mbrojtjes së kulturës kombëtare. Shqetësim tjetër për të është edhe mungesa e kritikës akademike që në jetë ardhme duhet të orientojë lexuesin drejt vlerave. Lexuesi sotëm ka nevojë edhe të ketë një farë orientimi në atë që do kërkojë te letërsia. Duket se në këto vite është lënë e lirë, letërsia është lënë komerciales shumë. Por letërsia është stad i lartë kulturor i jetës së një populli dhe kërkon që ta stabilizojmë, ta sintetizojmë e të themi cila është kultura jonë. Dhe në fund kemi kritikën akademike që duhet merret se s'bën me çështjet e tjera esenciale. Ndërsa liria pas viteve 90 për shkrimtarët shqiptar për të është pozitive, sepse kjo është e vetmja mënyrë që ata të ballafaqohen me letërsinë postmoderniste që shkruhet kudo në botë. Liria ndikon vetëm pozitivisht. Sigurisht në shtapësirë shumë e madhe dhe shumë e shpërdorojnë idenë e lirisë. Por nga thelbi, liria është pozitive. Është dukur ideja e censurës, është dukur ideja e autocensurës dhe autori vendos lidhje me letërsinë që ndodh sot.